Jo, dhe për këtë tokë marrëzisht, do të shkojmë pafundësisht, do të jetojmë për qeverisë, një elitë pasurisht, diçka tjetër do t'u them, për të popull që po flen, në këtë gjumë që s'ka më fren, blet baktim në këtë tren, ti si e populli pa vlerë, por po bie në humner, qeverisu nga një pler, që nga juve lek po nxjerr, ne do shkojmë në atë fer, por si lepuri në ter, por si cjapi te kasapi, vari karin, plasi trapi, ne kështu gjithmonë do temi, por një gjë neve e kemi, në mënjen tonë në thashë themi, në këtë botë vetëm jemi, pa vedije do të jemi, për sa kohë sa një kemi 7 pa 5 na 23, shpejt jashtë shteti që do vemi, në Angli, Gjermani, Itali, vetëm jo në Shqipëri, jashtë shtetit me trimëri, burrëri, besnikëri. Dhe me këtë dyshi sali, do na rajnë, do na shajnë, trupe shpirt do na i qajnë, por këtë e mëse ndryshojnë, do shqiptari jam unë në këtë botë, do t'ju sjell ndryshimin sot, me këtë këngë plot dhimbje lot, se jam njeri e jo robot, dhe dhimbje nuk e mund dot, por më kot, e më kot, përshëritem si barot, nxjerr mendime nga kjo kokë, dhe t'u them atyre stop, një zë brenda më thot, shko aty dhe qiu robt, kur mbaron kjo histori, në të cilën bie shi, mbi këtë popullin e zi. Ndaj dëgjoj më një tani, ç'do të thotë ky njeri, çohu njerëz e milet, ta bëjmë shtetin lumë e det, ta bëjmë luftën e tretë, erdhi koha do ta mbyllim, ti sali bjeri bit bilit, mos i ndish këpse fitili, se do bëhet 97, nuk do rimë më hazat, yo.